Asamblea Ședutul citează în vot. Bogă. Falem de vedere. Cam noi nicundă? Nu cam. Falem de vedere, Grom? Agronduka është larguar nga Partia Republikane në të cilën mori mandatin e deputetit në qarkun e Durrësit për të zgjedhur kryetari Partisë Agrare Ambientaliste. Zyrtarizimi i tij ka ardhur pas mbledhjes së asamblesë kombëtare të Partisë Agrare, në të cilën është pranuar dhe dorëheqja ish kryetarit Lufter Xhuveli. Në një intervistë për Ora News, vetëm pak minuta nga zyrtarizimi i tij, Duka thotë se po merr drejtimin e kësaj force politike për të shtuar kontributin për zhvillimin e bujqësisë, sektor për të cilin ai është angazhuar prej vitesh. Unë dhe miqtë e mi mendojmë që, domethënë, zëri oponent ndaj majorancës qeverisë, përse përket problemeve të bujqësisë, blegtorisë, peshkimit, mjedisit e tjerë, nuk është nivelin e dur. Do thonë ju që në fund fundit jeni në parlament dhe këtë zë mund të ngrini, si antari i grupit republikan, por mendoj që gjithsesi është më i fortë kur këtë bëhet nga një grupim politik, si është Partia Agrare, cilin e ka kaos të saj, pikrisht zhvillimi i bujqësisë, blegtorisë, peshkimit, mjedisit e tjerë. Agron Duka do ta drejtoj Partinë Agrare në opozit dhe vendimin për t'ju bashkuar si kryetarën kësaj force politike, ai e ka konsultuar edhe me ish-kryetarin e tij, republikanin Fatmir Mediu. Këtë vendim e kam marrë në konsult të plot me kryetarin e Partisë Republikane Fatmir Mediu, me të cilin vazhdoj të kem marrëdhënie miqësore, jo vetëm, por edhe marrëdhënie politike, së fund fundi jemi të të njëjtës aleancë, të aleancës opozitare. Partia Agrare është partia mere, që i bashkohet formacioneve politike parlamentare, dhe kryetari sapo zgjedhur thotë se është diskutim edhe me deputetë të tjerë që mund t'i bashkojnë këtij formacioni politik, duke shmangur emrat konkret. Besoj që Parlamenti Shqiptar ka shumë njerëz të cilët kanë të tillë background, që do kenë dëshirë fund fundit të përfaqësojnë apo të mbrojnë pikërisht këto që thash më sipër. Jemi në bisedime, mund të kemi në të ardhmen edhe një jo surprizë, po në një bashkim të një deputeti. Partia Agrare Ambientaliste është drejtuar për 25 vjet nga Lufter Xhuveli, i cili në 2005 niku nga koalicioni me socialistët e Fatos Nanos dhe u bashkua kabinetit qeveritar të kryeministrit Berisha.